Shembja godinës së teatrit kombëtar ka nxitur zemërimin e qytetarëve dorsak, të cilët sipas kryetarit të degës së Partisë Demokratike, Ferdinand Xhafera, janë drejtuar para ditën e kësaj të dieles së listë blu për të protestuar. Antarët mbështetësit e kësaj force politike, por edhe ardhësit dorsak kanë vendosur të udhtojnë drejt kryeqytetit. Ky veprim nuk është lejuar nga posbllogjet e shumta të ngritura nga policia, denoncon zoti Xhaferaj. Për mbështetje, shumë nga këta këtu janë nisur për drejtim Tiranës dhe më thonë janë 17 posbllogje policie. Që nga Turku Tozali e deri në Tiranë, 17 për të kufizuar qytetarët. Sot është shembur shteti së drejtës, sot është shembur demokracia, deklaron për mediat kryedemokrati Dursak, duke cilësuar një akt vrasës shembjen e godinës së teatrit kombëtar. Të provokosh qytetarët në kohë pandemie, ti prekësh deri në ekstrem që të dalin të protestojnë, nuk është problemi që je korruptuar, po problemi është që je edhe vrasës. Sot në mënyrë instinktive, këta qytetarë dursak kanë ardhur te Partia Demokratike. Pra sot nuk është shëmbur teatri. Sot është shëmbur shteti së drejtës, sot është shëmbur demokracia. Dhe zanafila nuk është sot. Zanafila fillon që me zgjedhjet e 2017-s, ku ky nuk erdhi si kryeministër me lirinë e votës, po erdhi me paranë e drogës. Mbasi ka rënuar ekonominë, mbasi ka rënuar rinin, mbasi ka rënuar biznesin, mbasi ka rënuar pensionistët, mbasi ka rënuar arsimin, tani përronon dhe artin dhe kulturën. Ky është fundi, po eri theksoj, të provokosh qytetarët shqiptarë në kohë pandemie, nuk është akt korruptiv, është akt vrasës.